Jemi rikthyer vendish një Euro News Now, siç e thash edhe pak më parë, do të flasim për zhvillimet më të fundit në botë, e këtu i referohem sigurisht ngjarjeve në Rusi, në Beograd, në Kosovë, por jo vetëm. Do ta nisme 15 vite në NATO për Shqipërinë. Në studio kam zotin Ilir Aliaj. Zoti Aliaj, faleminderit që erdhe. Faleminderit për ftesën. 15 vite Shqipëria në NATO. Të sigurt, sigurisht. Po, nëse do të theshim pas në kohë, doja që të kujtonim para 15 vitesh, cilat ishin arsyet dhe me çfarë standardi u futëm ne në NATO. Tashmë po shikojmë që shumë shtete po përshpejtohen për të futur në këtë aliancë, edhe për arsyet situatës sigurisë. Po atëherë çfarë ndodhi që Shqipëria u fut në NATO? Në radhë parë duhet themi që këtë janë 15 vite që është ose është një përvjetor shumë i gëzueshëm dhe shumë i mirë për Shqipërinë. Shqipëria është në një aliancë që është alianca e vetme dhe më e fort në bot, ushtarake, por jo vetëm, është edhe një aliancë demokratike, sepse në thelbin e saj ka demokracinë, ka pluralizmin. Dhe kjo është një 15 vjetor që nuk e di pse, nuk ka aktivitete më shumë në Shqipëri, në Tiranë, dhe më thanë, nuk duhet ketë, duhet gëzojmë gjithë për këte. Kjo është e pare. E dyta është duhet kthehemi tek pyetja, tek 15 vite më përpara. Në shtatorin e 2007-s, në konferencën e sigurisë në Munich që mbahet çdo vit, për herë të parë, shërbimet inteligjente amerikane dhe britanike, por edhe të vendeve tjera perëndimore, kuptuan dhe analizuan që Putini tashmë nxori kthetrat e tij të agresivitetit. Sepse ai në këtë konferencë, pra në Munich, në Munich të Gjermanisë, ai kërcënoi direkt perëndimin. Si? Nuk duhet mendoni të hyni në oborrin e shtëpisë së ish Bashkimit Sovjetik dhe të vendeve ish komuniste. Po si ishte marrëdhënia atyre perëndimit me deri në atë kohë marrëdhënia ka qenë një marrëdhënie normale, po them, pasi perëndimi besonte shumë që ka gjetur një interlokutor në Moskë, i cili, alat jo, por një interlokutor të aftë për të kuptuar sfidat të cilat në atë kohë ishin vetëm sfidat e terrorizmit, për të kuptuar këto sfida dhe për të ecur së bashku, për të vazhduar pastaj gjithë historinë në paqe dhe në një normalitet që është i zakonshëm, që duhet jetë i zakonshëm. Aty perëndimi e shikoi që nuk është ashtu siç u mendonte. Në vitin 2008 ne kemi marr ftesën në mars, në mosgaboj apo në prill. Në 2008-ën ftesën e kemi marr në 2008-ën, pastaj në 2009-ën jemi bërë antar me drejtat plota. Në vitin 2008, në gushtin e vitit 2008, ky Vladimir Putin sulmoi Georgjin. Dhe shkoi vetëm 14 kilometra larg Tbilisit, që është kryeqyteti i Gjeorgjisë. Është dashur ndërhyrja shumë e madhe e dy personaliteteve të shquara të kohës, presidenti francez François Mitterrand, Sarkozy, dhe Javier Solana, që të dy kanë fluturuar në Moskë, biles është interesant mënyra se si Putini i ka tentuar t'i ignoroj ato, pra presidentin francez, i cili mbante në atë kohë, Franca mbante në atë kohë presidencën e Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian, dhe e ka lënë të presë për 2 orë e gjysmë jashtë derës së tij. Pra kishte konfirmuar takimin, por e la jashtë duke pritur. Pra ishte periudha kur Putin po shfaqte ambicet e tij, por gjithashtu edhe ishte prepotent apo sigurisht me perëndimin edhe jo vetëm. Sigurisht që po. Tani kalojmë tek Shqipëria. Po. Me çfarë standardesh, me çfarë kriteresh u futëm ne atëre? Shiko, duhet shqetësimit të perëndimit edhe NATO-s, i cili me sa duket me këtë që po më përshkruan ka qenë legjitim. Po, shiko, duhet të jemi të sinqertë me veten tonë. Po. Ne nuk e kemi përmbushur standardet. Për çfarë? Ka pasur përshpejtim. Patjetër që po. Patjetër që po, patjetër që po, sepse siç u thash, 2007-a ishte këmbana e parë e alarmit. 2008-a ndollia në Gjeorgji ishte një këmbon shumë e madhe alarmi dhe në vazhdim kemi samitin e Londrës, samitin e NATO-s në Londër, ku alianca në deklaratën e saj kërkon që
mbuloi pra të ketë në, atë spektrin e saj, të gjitha hapsirat demokratike të mundshme pavarësisht plotësojnë apo nuk plotësojnë kushtet. Dhe këtu kemi hyrë dhe ne. Për fatin tonë të mirë, ne kemi qenë, sepse në atë kohë ishte dhe ishte treshja, ishte karta e Adriatikut, që u përgadit në fakt nga ish presidenti Amerikan George Bush i riu, dhe ish sekretari i mbrojtjes i Shteteve të Bashkuara, Colin Powell, dhe ishte dhe Maqedonia në atë kohë, me Shqiprin dhe Kroacin, por për arsye të mos marveshjeve me Greqin, Maqedonia kaloi në si thosh në planin e dytë, dhe pastaj kur u ra dakord me Greqin, u bë më një herë vendantar i NATO-s edhe Maqedonia e Veriut. E kuptova. Tani të mbetemi pak në kontekstin e zhvillimeve më të fundit. Në Këshillin e Evropës, Rusia ka kërkuar një seancë, një mbledhje të jashtëzakonshme për bombardimet e Beogradit vitit 1999. Tani e kërkon që le themi të zhvesh të çngjyros NATO apo t'i hedh një dorë në sup Serbis, apo janë të dyja bashkë? Ato janë që të dyja bashkë, por pjesa më rëndësishme është që ju jeni ndjeni dhe telespektatorët besoj që e din që Kosova ka marrë viston e parë për qenë pjesë e Këshillit të Evropës. Dhe kjo është pjesë për të sfumuar pra këtë humbje, sepse do jetë një humbje për Serbinë. Mirë, kërkesa për mbledhjet e jashtëzakonshme ndodhi më parë. Mirë, dakord, po ishte informuar, sepse agenda është e bërë publike, dhe kjo është për të sfumuar këtë humbje të madhe, sepse të hysh në Këshillin e Evropës, për ne nuk është një gjë e madhe, sepse Shqipëria është në vitin 95, por për Kosovën është shumë e rëndësishme, sepse janë edhe vendet që nuk e njohin Kosovën në BE, dhe kemi kryetare të komisionit për pranimin e Kosovës është Dora Bakojanis, që është greke. Dhe është që nuk e nje Kosovën. Pra kemi Kosovën, kemi Greqinë, Rumaninë, Slovakinë, Çiprën dhe Spanjën, por që të gjithë votojnë për të qenë Kosova në Këshillin e Evropës. Dhe kjo është një humbje e madhe për Rusinë dhe për Serbinë. Pra, le themi, më së shumti është kjo kërkesë ka qenë për këtë. Por unë besoj që është për këtë. Pra, dhe sigurisht është një dorashk për NATO-n, për vendet e për perëndimin, për sepse tashmë me të vërtet jemi në 25 vjetorin e fillimit të bombardimeve të NATO-s ndaj Serbisë, por në Serbi janë pak njerëz që flasin për këtë. Është e dhimbshme për ato, sigurisht që është e dhimbshme për ato, por janë pak njerëz që flasin sepse e din që nuk kanë çfarë fitojnë.